shout it out. Të puntatën e parë të sezonit 2017-ës. E nisim këtë puntat me një intervistë vërtet shumë interesante. Bëhet fjalë për një grup motoristë që kanë ardhur në qytetin tonë. Vinë të herë të parë me një festë dedikuar tërësisht atyre. Titullohen ose quhen më mirë grupi i tyre Shqiponjët e rrugëve. Në fakt unë ka bllon pritje për pak momente, pasi do të vazhdojmë edhe me intervistën dedikuar atyre ku do ta tregojnë historikun e tyre, por edhe shumë detaje për të gjitha udhëtimet që bëjnë brenda Shqipërisë, sepse duhet theksuar fakti, ato udhëtojnë vetëm brenda Shqipërisë për të zhvilluar turizmin e vendit ton. Është një ide shumë interesante dhe ne do ta zhvillojmë pak sa më mandej. Pse jo? Përshëndetje. Jemi me kryetarin e Shqiponjët e rrugëve, po? Shqipëri. Okej, Shqipëri. Atëherë, di që jeni krijuar që në vitin 2004, për të vijuar në 2014 një ri organizim, nëse mund të quajmë kështu. Ka shumë vite, si ka qënë për ju? Kjo mund të quajmë aventur? Me thonë të drejtën është një aventur shumë e madhe, pa mërështi se grupi onë ka pas një shkëputje për një periude, ne u futëm disa djemë të ri prapë, dhe më tonë në këtë grupë, e rinovum grupin, e kena përcu grupin, kemi hape dhe degën në Kosovë, po Shqiponjët e rrugëve Kosovë me emrin, bile sot në këtë ditë është promovu të mënë si degë e Shkodrës, dhe pikrish e pëmë në këtë vëndu në këtë festë, që neve për organizem. Emri Shqiponjët e rrugëve, dhe më tonë që neve jemi gjatë gjithë kohës në përrugët e Shqipërisë. S'kemi lonë cep të Shqipërisë pa me motorat tanë. Ka është interesante ideja ose nisma juaj që keni për të vizituar çdo cep të Shqipërisë për të zhvilluar turizmin. Pse vetëm brenda Shqipërisë? Mund të shkonit për shembull në Itali ose në vendet fshinje që kemi ne. Pse pikrisht vetëm Shqipëri ose edhe në Kosovë në vendet shqiptarë? Po ne kena dalë edhe jashtë shtetit. Po më bukur se vendi jonë nuk ka. Edhe Kosovë, në qenë. Kështu që neve jemi për Shqipërinë. Sidomos paktën për Shqipërinë e Madhe. E kemi vizitu të gjitha këto vende. Si që the dhe pak sa më për para, grupi juaj ka pasur hyrje dhe dalje, nëse mundi quajmë kështu. Ato që janë të përhershmi, që janë që në fillim, jeni ju? Jo, neve jemi, ne jemi më të ri, sepse një pjesë kanë shku në emigracion, një pjesë jenë lërgu për arsyet e veta, se ka dhe arsye financiare, se kjo është një sport që do majtë dhe do financë. Fjale tek financa, si ja dilni, sepse lexova në internet për ju që ju çdo fundjavë i dedikoheni një vendi, pra shkoni në një vend. Normalisht rruga ka kosto, mirëmbajtja e motorit ka kosto, edhe vetë keni kosto se do hani, do pini, do rehatoheni në ndonjë hotel për shembull, si ja dilni? Tashi me thon drejtën kjo sport do bëllë që do para, por neve kena bizneset e jona. Nuk mund të majhet kjo sport, se desha me thonë pak me humor që dalim lybim rrugës. Shë që është shpenzimet tona. Në ratë parë, ne gjithë cili nga ne ka një pun, një biznes, e tjerë e tjerë. Dhe gjitha shpenzimet varen nga bugjeti i personalit që do kujtë. Kjo ka të boj me ultimet që bëjmë ne. Ka të bëj dhe me mbledhjen e një farë kuotash që kemi ne dhe pamirësit që bëjmë gjatë vitit, sidomos në periudhën e dimrit. Cilat janë këto pamirësi? Këto pamirësi mund të jenë për shembull ndihmat simbolike që mund t'i çojmë familjeve në nevojë. Janë shpeshherë kemi bollë dhurime gjakut sipas nevojave që ka pas spitali ose ku diun. Kemi pas dhe sponsorizimet e tjera të vogla aq, dhe më thonë sa përmban bugjeti i shoqatës tonë, siç i veprojmë si OJF, dhe më thonë, organizatë jo fitim përurse, me aq bugjet sa ne kemi mundësi. Pra, dhe më thonë, gjitha ultimet që bëjmë fundjavë në qdo dy javë si mas ciklit që kemi ne, janë kundrejt bugjetit tonë, dhe janë me ato të ardha që ne sigurojmë vetvetiu.
gjitha vende që ke shkuar brenda Shqipërisë, territori shqiptar. Cili është ai që ti e ke më për zemër ose që të ka mbetur në mendje, që të ka bërë shumë përshtypje? Me thonë drejtën, ne si grup motoristësh ose modeli motorëve tanë janë të dashuruar në Thojza me Alpet Shqiptare, sepse aty shprehet më bukur ritmi i rrugës tonë. Duke pa që Alpet Shqiptare janë në një masë të madhe, edhe Bergdetin, mos ta lëm mbrapa domethënë, edhe Bergdetin, por Alpet Shqiptare janë fantastike. Duke pa një ritëm që turizmi malor po kthehet në trend gjatë viteve të fundit, edhe neve nuk lëm mbrapa atë trendin e turizmit. Duke bo video, duke dhonë, dhe më dhënë, herë pas herë edhe intervista tila në për vëndet të ndryshme. Por, ne jemi grupë, rrisi, që ne nuk rrim vetëm në rrugë. Ne promovojmë dhe muzikë të ndryshme që bojmë me muzikantë të ndryshme, me këngëtarë të ndryshme. Rrisia më e fundit është që ne do marim pjesë në një film. Po, dhe... Mos më thuaj tek filmi i Drilon Hoxhës. Jo, është një film, nuk po japim shpjegime sepse është anonim deri në fundin e muajit shtator. Dhe ne do të na shikoni edhe në film. Interesante kjo. Në fakt deri në këtë moment po më qëndroni shumë serioz. Për pak më mori Ana. Unë të doja ndoshta një ndodhi që sa herë që ju e kujtoni ju vjen për të qeshur. Si mund t'ju ndodhë diçka e tillë ju? Cila është ajo? Beso se do t'keni disa mos për mos thënë shumë, po njëra? Neve nuk mund të themi, sepse ne kemi shumë ndodhje, neve vazhdimisht rrugës ne vetëm qeshim dhe bëjmë gallat në atë llapën popullore. Ne jemi, si më thonë, shumë të dashurum do masioni tjetër si shoqëri, edhe mas motore sigurisht. Bile ka herë neve themi kështu, kush është dashnëri jote, ne themi motori. Duke pa që rruga, si i thonë anë, rruga nuk ka, dhe më thonë, rruga s'ka vade, si i thonë më shumë, edhe ka të papriturat e veta. Duke pas papriturat e veta, ka gjithmonë në sensin e mirë fjales, ka gjona të ndryshme alternativa, ka shumë gjona të bukura, që syri unë i shikon. Pa çka që ne nuk i regjistërëm në çdo moment, se ka raste që nuk regjistërëm, por është një mrekulli Shqipëria. Duke e fillu nga Veriu në jug. Më shumë në Shkodër, po. Të s'po e përëm. Duke marrë për asyrë që pak se më përpara të me batut që pyës një njëri tjetrin, kush është dashnora jote dhe thoni motori. Normalisht që ju jeni të martuar. Po, më jeni martuar. Po, me grunë si i ke punës, dhe duke qënë se je gjithë kohë në lëvizje. Bëtë gjelosa, ja, po e mërë me vetët. Po, ja, me shkreta mje pleje gjithë ma. Mje pleje. So, vetë me grunë, më gotë. Këta e këthimë si në grusë. Ashtu? Po. Është zilë, dhe. Po, shumë, unë ka shumë e kam e këthimë si në sa më kohërë këtu me gjithë kalemajzë, ma. Dhe që, pa dhe gratë dhe me thonë, normalisht, se kjo nuk ka pasion që ne kene tash, e kene të fitum nërviti. Që që dhe gratë që i kene njofë, që i kene njofë paka shumë, dhe me thonë, ma të idin që kjo zotënije që në pomarin për burë është i apasionumë mas motorit. Që që nuk është një risi për ta. Janë pajtu ma ta dëshirët tona, i marim me vidi ku kena ultime, dhe me thonë që ultojmë dhe me thonë edhe me gratë, normalisht, kush është i martumë, dikush të bërra dashërë në vidi që sa kretë normal në gjaj, dhe me thonë, kjo pasion është në fundë-fundit, promovojmë vlera, kjo pasyush në njërës normal në fundë, këpëtën dhe me thonë. A dhe kjo që ja bërë sa ndikëtu, është përmishtu vlera dhe qytetit, vendit, Shqipënis, normalisht me rrita dhe vlera tonë si motociklista, me e marrë veshtë dhe njërësit që nuk janë ata motociklistit e firmave, po jena njërës normal, jetojmë edhe ne, kena familje edhe ne, prosperojmë, punojmë, gjithë se cilin ka ne, o ka i punë shtetit, ose ka i biznes. Mirë, kur ka qënë motori i parë që ti e ke blerë, për herë të parë, cili, në qëfar vitit ata? Motori jem, kjo është sot kjo që i kam, është këtu për shamu, a motori 18 që unë kam sot. Motori i parë që unë kam pasë një teme, ka kënë vitin një mëse, 251 që ka kënë dikur, 1989. Do me thonë, ka kënë koha pak parë. Si ka rritur të marrë që motor në atë kohë, sepse e dim që ka qënë pak se e pështirë. Motor në atë kohë, jo, do me thonë, si me thonë, pak mendimin e gëngjës, këna thonë një, se kështë ashtu, se me thonë e pak mendimin e vetës. Pasi, atër ka kënë koha,
që them, dhe më thonë... Në Shkodër ka pas motorat të tjilë. Ka pas në Shkodër motorat. Në Shkodër janë leju një farë. Ti usë ka pas unë e maj menë, sepse unë Shkodër në. Dhe unë, baba im ka pas motor. Për i vatë. Familje tonë kena pas fe. Dhe që ti them kësaj, të kam vjell? Ja, ja. Oke, okay, nuk e kemi. Dhe më thonë. Atëherë, aktiviteti motorave ka qenë edhe në kohën e partisë punës. Duke pa, sepse në Shkodër ka pas motora privat, jo vetëm në Shkodër, ka pas edhe në Shqipëri. Pa çka që ne këtu e dimë më shumë. Dhe Shkodra, ose më mirë me thanë Shqipëria, tamam katër qytete janë që përdorin motorat masivisht. Shqipëria, po them. Po flas për pjesën e Kosovës, se është tjetër. Unë po them që Shqipëria ka Shkodër, Tiranë, Durrës dhe Vlorë. Nuk ka, domethënë, motorist në masë, po flasim në masë. Motorist që ka shumë. Dhe fakti që ne bëm këtë fest këtë vit në Shkodër, ishte që orientimi të ishte nga qyteti Shkodrës për arsye sepse ka tradit motorciklizmin. Duke pas qyteti dy rrotokëve radhës. Po. Qyteti dy rrotokëve. Këtu kanë lindë, domethënë, këto njerëzit këtu kanë shumë pasion, kanë art, kanë kulturën. Qose do më i domon, po se të më ndjem mallsin, domethënë, sepse me gjithë respektin e gjithë qyteteve tjera, se këtu kanë ka gjithë trevat. Zotnia është nga Tirana, o Tiranë si vjen. U dallohet në dialekt, në të folur. Po Kosova. Që është për pasus, po, domethënë. Me gjithë respekt. Po shqiptarët përgjithësi ti e ke parasysh domon. Jan çifli, shqiptarët janë çifli. E pëlqejnë domethënë çefin, artin, muzikën, çfarë diu domon gjithë apo. Ne gjithë për Shkodrën ti. Gjorde, ke lëmë respekt. Nga Ferizaj. Nga Ferizaj, si po të Shkodrë festë që organizon. Ah, është një çau perfekte kjo. Ky spektakël, kështu që ne jemi milios për këtë mikpritje që na i bojnë shumë të mirë, edhe pse ne jemi pjesë e Shqiponja të rrugës, do më thonë, Shqipëri, jemi një dik që në kanon një mirë kuptim shumë të mirë, edhe kështu që jemi bo dik e Shqiponja të rrugës Kosovë. Kështu që une e falenderoj kryetarin e Shqiponja të rrugës Shqipëri, kujtim qelen, me gjithë qunat, që në kanon këtë mundësi të jemi një pjesë e ty në zemrës, dhe i falenderoj nga zemra unë dhe gjithë qunat e Shqiponja të rrugës Kosovë. Mirë, në degën që jeni ju në Kosovë, sa persona jeni në grupin tuaj? Për momentin i kemi 20 persona, edhe pse grupi është të shku vetëm duke u shtuar në çdo moment, kështu që ne jemi një grup i ri i Shqiponja të rrugës, po besoj që për një kohë shumë shkurt do të bëhemi shumë gjigant. Po ne këtu në Shqipëri sa personazhe kemi këtu brenda grupit? 16 veta janë neve. Si kaq pak neve? Po ne i zgjedhim. I zgjedhim, po çikutoj. Ata më thënë ato në Kosovë, nuk është se i zgjedhin edhe aq, nuk është se kanë shumë kriterë më çfarë. Edhe këto i kanë zgjedhur. Edhe këto i kanë zgjedhur. Unë besoj që boca ka mirë këtë se Shqiponja të rrugës unë për mendimin tim, me gjithë çunat e kemi që këtu kyçen vetëm njerëzit që janë familjor, dhe nuk kanë gjona të këshia në grupet si në Kosovë, si në Shqipëria. Jemi familjarë dhe të të mbojmë këto si familje, do më thonë, kompleta, po kosovë. Ajo që parë po më bëmë për shtypje, është pëse të thrasin bas, kur ti e ke emrin kujtim? Po të shikë shumë pak zunë që unat me gjenë se unë i jëmë i qikë me i modhi në mosh nga djemë dhe këto njoni dhe unë do të them bas, po thuj më si dushë pa emër më së mbletësh. Edhe respektova, edhe qunat për respektojnë, kështu që me gjithë atë bas ka veriu, unë jam bas Tirone. Bas Tirone. Mirë, në faqen tuaj të Facebook-un unë bashkë kishit të gogja aktivitete që lëviznit shumë. Ajo që farë më bëri për shtypje ishte një foto besoj e vitit 2014, ishte publikuar që shoqëronit një makinë nuseje. Ishte vërtet shumë interesante kjo. Ke qenë prezent apo? Okej. Okay. Këtë kemi bërë për një pjesëtar të grupit apo? Po, për një antar të grupit tonë. E bëmë me respektum, sepse i normalisht ishte pjesë e jona dhe ne e bëmë edhe çikë si surprizë aty. Okej. Okay. Ajo çfarë më bën për shtypje tjetër në grupin tuaj është fakti që ju keni
dëshirën të promovoni turizmin shqiptar. Ndihmoni, siç e tha zotria pak sa më përpara, shpesh erdhuroni gjatë për ato që kanë nevojë. Pra gjithmonë gjeni kauza që janë të prekshme edhe që janë shumë të ndjera edhe për publikun, për gjithë shqiptarët. Pse? Sepse në përgjithësi, motoristat i përkufizojnë si njerëz që janë paksa të egër, kështu që pinë gjithmonë birë dhe janë paksa atë natyrën e vet. Ju? Pikërisht edhe ne pranej bëjmë të gjona që ti hiqet nga menja e njerëzve ajo që shohin nëpër filma. Sa ato që janë nëpër filma janë. Kjo regjisori përpiqet të bëjë atë që i intereson atij. Por neve jemi njerëz siç ato dhe shoku njerëz si të gjithë njerëzit e tjerë kemi një pasion. Dëshirë domosdoshmë që neve dalim për edhim shëtisim. Kështu që nuk ka më të gjë tjetër vetëm të vazhdojmë festën, kënaqemi, nesër është më e madhja. Edhe mos harroni, për herë të parë në Shkodër. Edhe besoj se do mbetet e para për shumë kohë të tjera. Mirë. Unë e di që keni ardhur edhe herë të tjera në Shkodër të gjithë bashkë si grup, por ama dua të di, përveç Shkodrës, keni vizituar për shembull Razmën, Thethin, keni qenë atje apo akoma jo? S'kena lënë vend pa shku. Mirë, s'kena lënë mal pa shku. Razmën edhe Thethin për shembull si ka qenë, sepse në Theth unë e di që rruga ka edhe rrugën e mirë që është asfalt e gjitha, po ka edhe rrugën e keqe që është aventurë gjallë. Ajo është çike e vështirë për motorat tan. Sepse motorat tonë janë edhe si mjetë është pesheron. Ajo pjesa me gura i qikë shu e shqikë e vështirë. Dhe këto preferojnë më të e për rrugën me asfalt, letë këtë këthesa nuk prish punë, malore, disheza nuk prish punë. Vetëm ajo pjesa me gura i shqikë e vështirë. Ju falenderoj shumë për sonte që më dhatë këtë intervistë, ishte vërtet shumë interesante, nuk e di nëse zotria ose zotria ka ndonjë gjë për të shtuar. Ne kemi një moto. Get respect, si më thonë.
ose më mirë me e thonë Shqip, jep respekt edhe me respekt. Që që kja është dhe me thonë mote e jonë, e pasysh pjesë e tjetër jena njërës, si me thonë, jena familjar të thashe dhe parë, njërës normal, tanë si me thonë jena me një punë, me një familje, kaqë dhe me thonë. Promovojmë vlera, promovojmë shtetin tonë. Unë pak sa më përpara më falni, unë pak sa më përpara bëra në një tip mbyllje të intervistës, por më ndodh gjithmonë në emision që në fund më kujtohen pyetje të tjera. Mirë. Gjatë gjithë kë ta quajmë rrugës tuaj që keni nisur me motorin e deri në ditët e sotme, aksidente besoj edhe mund keni pasur ndonjë. E, të vogla fare, të më ndeja, të më... Sepse e pazën të ajo shpreja, motorit ha kokën. Ja, ma jo, nuk ha kokën motori, jo. Nuk s'ka lidhe fare, ma dhe. Por ne janë gjëra të vogla, por janë rrëshqiti rrugën e diçka e vogël fare pa dëmtime, nuk kena pas ndonjëherë. Ato jo. Sa i përket këtij sportit ton, unë desha të thoja vetëm këtë që motoristët duhet të kenë kujdes gjatë rrugës, si domethënë edhe koha si të jetë shi, diell, sepse ka të bëjë shumë. Duhet të përdorin gjithmonë mjete mbrojtëse. Mos të shkelin rregullat e qarkullimit rrugor ashtu siç ne i zbatojmë me përpikmëri dhe nuk kemi pas deri më sot asnjë lloj incidenti që të kemi pas në një problem serioz. Sepse probleme mund të jenë domethënë prishet motorin e gjëra vogël, por domethënë probleme të mëdha jo nuk kemi pas. Prandaj ne përqojmë dhe vlera motoristësh duke edhe në rastet kur ndalemi dhe shohim motoristë të tjerë që nuk kanë vënë skafandë ose ecin me shpejtësi jashtë normave, i këshillojmë, dhe më thëmë përqojmë vlera dhe them që jemi në ndihmë edhe të organeve kompetente të që zbatojnë ligjin. Përveç të e në shtëpinë tënde ose në familjen tënde, është ndonjë tjetër që ka këtë pasion për motora? Për shembull, fëmijëve tuaj do t'ja lejoje ta praktikoni? Në familje time un kam pas babain. Un jam trashëgimtar i tjetër. Çuni im kur ose djali im kur të rritet, normalisht un jam duke ja dhon pasionin avash-avash sepse i kam blerë një motor të vogël dhe duke ja dhon avash-avash. Duke e marrë në për gjona të vogla, domethënë udhime të shkurtra, por ajo është me dëshirë dhe nuk është të thonë që trashëgohet direkt linja. Por ne ato linjë duhet transmetojnë. Pa çka, gjithmonë, në respekt të punës, duke respektu punën, gjithmonë duke, se kjo e sporti jonë është pas punë. Kjo është fund javë, weekend. Puna nuk do lirë, së është të thonë që motori është primar, jo. Është puna primara, familja, pastaj motor. Kemi një pjesëtar tjetër këtu të grupit. Duke qenë se udhëtoni gjithmonë gjatë fundjavave, reagimi i njerëzve normalisht që gjithmonë të rrihni vëmendjen, po për ty si është teksa ishte që ju shohim me adhurim? Po shkjellim shumë e mirë apo? Kem shoqëri se ne jemi nga Kosova. Kem shoqëri nga Shqipëria, ndihmon në vend shumë në jam si vëllezër. Bëjmë rrugë shumë të mirë. Udhimi që ke bërë deri më tani dhe që të kam mbetur në mendje me motor, cili është? Në çfarë vendi ke shkuar? Po kem dalë pikërisht nga Shkodra. Pikërisht nga Shkodra është. Pas ka një dobësi për Shkodrën. Gjithmonë vajzat i kanë një dobësi, le ta themi kështu, për motorat. Disa këtu na fut mbyll, si më thonë se na kela gra që na shohin televizorin. Kjo është ideja. Muadë, jo më i dakord të mëhon, po kjo si më thonë mulla sherrit. Vajzat shohin më. A dhe ku gjenë hypin? Ti i shefti? Në që, ku gjenë shalë përshë? Në që, ku gjenë vend mrapa në motor a dhe hypin? A këtan, unë për shemë... Motorin të tëllë, sa veta kanë hypur? Një minut, pa të tiftoj pra, i sekund. Ku nisëm në vetëm nga shpia që s'kam gru në veti për shemë, dhe heku shalin, mban me hek shalin, atë vendin ku hypa dhe i kosë tjetër, edhe më nisë, si me thanë, me vend, me një vend bësh, ose me i vend tek vetëm për mu. Ku si këtë që janë beqar, normalisht, nuk e lanë nësi herë vendin bësh, realisht, ja. Pa, në gjë, gjithmonë motori është mjet atraktiv faktikisht.
Si edhe të më hanë është të mjitë aventurë të mënë, fermën të të rekë, dash për dash. Adrenalin. Që si normalisht nuk është që di që pse fermën të më hanë të shërojnë mas motorit, edhe mas shpejtësis, edhe mas adrenalins. Që si... Mi devijovi pak pyetjes, nuk më thasin sa veta kanë hypur në motor, kur s'ka qenë me gruan? Motor dhem. Oj, numro me gishta. Vje fjallat si punë nisër mrama për shambu. Që kemi qenë 100% motorista. Edhe kjo jam dhe akordin e atyre në shpalosin. Atyre në mërë përshkri. Këna u shkritu qeshë, përsa vetër të një motor? O, mu, asë një asë, s'ka motores. Si kërë dhe këtu ti? Me vetur? Jo, e kam motorin, ama besoj që... Sa me thomë re? Ja, përse dhe dhe. 5 mëjtë po. Unë nuk bëjë mbajmë më personte, duke jo falenderuar vërtet shumë dhe duke bërë mbyllin reale të kësa interviste. Nuk po të rishi mas nete, që se do në shku pepine i bire me një gjyqin kusik. Po pra ka shku gjak. Ne mbyllin e bojna me një thanje. Ship, ship! Hey! Ship, ship! Hey! Miqtë në Star, pasi kemi përcjellur edhe shqipojat e rrugës, tashmë jemi me grupin Unit Band. Jetmiri e ka djegur fare sonte, nuk ka pushuar për asë një minutë. Si a rritan bashka gjatë të këndosh për rrët 2 orë, në base më tepër? Me punë, me përpjekje, me shok, jo vetë, me shok. Okay. Ajo që është interesante të grupin juaj, është se performanse nuk mungon asjerë, edhe qunat nuk e përtojnë të shtrije në skenë, të bëjnë nga më të ndryshme, ti. Ka i njerë top emocioni edhe arron edhe ku je, po hupte muzika edhe banë qatë vjen me e ba, qatë njën me e ba. Kja gjoj e shumë e mirë. Sidomos kur njerëzit atë që banë ti e marrin ashtu si është, edhe e marrin të manë mirë edhe këtë ke feedback më rapa. Dhe ekstraktin e adrenalinës që falë publiku e merë një në maksimum. Absolutisht, gjithmonë, sidomos në shkodër. Gjatë gjithë performansës keni pirë vetëm birra, si ka mundësi? Unë nuk kam pi birra, unë nuk pi. E pi në dorje! Unë pi vetëm më si kry labi, gjatë performansës nuk pi, jam gjithmonë 100% i përkushtumë për me kemë me po sukses maksimal. Ke bërë namin me birra? Ja kam të jetën, kam pi nuk e ti një 5-6 vetëm skenë aty. Se di pse po merdi kja fest motorash, rock and roll, si kur shkote birra aty.
për mua gjithë bashkë, kam parë edhe ty duke performuar sonte, nuk është e këndove. Sot këndova se ashtu ishte programi, por do të ketë herë tjera që unë do këndoj. Këtë se vend ushimun? Po, po, se herën e fundit kam knunë. Po, do knoj edhe herë tjera, absolutisht, absolutisht. Edhe vokali e i diqa që më pëlqen muzikë shumë, edhe e praktikoj, edhe e kam studiuat, sa kam mujtë me studiu, por që birra nuk ka e mirë për vokal, edhe unë me birra një kam mardhonje shumë të mira. Oke, okay. Jetë mirë. Sa që nuk pi birë në skenë, ty ka bërë nami duke pirë birë, në shpo. Ti ke pirë edhe birë, edhe ujë. Si do mos ujë, po me këta i kam dy fjallë njësër. Se nga alonë më bëjtë nërshë për këta. Se, pa të shi, shiko se duhet dhe nëjë birë. Pa bërështë se nuk... Ba, hushë. Oshë ka shumë zhuar më sa që me zore dhe gjozë të qëfar të mundi të si publiku duhet nga mirë kuptojë për këtë pjesë. Ishte efekti kapeles. Dhe jo, po thosha, kur bën rock edhe kur bën shulloj kong, edhe për një kohë gjatë, tash edhe ne birë do të pish, pavarësisht se bën nuk bën shumë mirë për zonën, po tash a bën më mirë rock and roll? Po e mirë. Ku i ke flokët? Se di. I ka di flokët jetë mirë. Ata thami gjë, ata thami gjë. Ata thami gjë. Lo me lisht të përbiri. Okej, ke vendosur të kursesh kështu po? Po, po, me kursur shumë. Po mirë, ti çdo këtu. Shqiponja dhe rrugve nuk në ndahen. Qa ti bëjmë? Vinë gjithë kuto që kemi ne, pa... Po, këto, dhe është... Nuk kam komend, nuk kam komend.
kanë disa faktor tjerë, domthon. Por si nuk po prem, nuk premtoj, por jam diku në bisedime për me bëj një këngë me një noshta me djemë, noshta me shok. Nuk e di. Natyrisht që ti nuk e nevojë shumë të bëj publicitet për sa për këtu Shkodër se të njohin gjithë. Por ama, ajo që duhet të të pyes është, ti ke dy fëmijë. Djali i madh, viti që shkoj, ka parë një video ti duke rënë gitarës në mendjen e ti. Do ta bësh ato rocker si Letja? O jo, unë nuk ja, unë nuk e se ju shqejt dhe keme bua rock apo keme bua gjatë tjetër, ej? A në kohet pak më ambienti, në shpi ose me agjen, me agja baftjarin. Në kohet pak, por që qojnë, ma i ka qef shumë baterin dhe, pak i gjithë. Edhe uroj që të bëhet. Performanca aty, që po kene aty, unë gëtova se u tremi herë kërë hypin skenë, si që ishte me të po akshu. Anë e filloj. Atë, qojmë të shumë. Pinjolli familjes, okej. Mirë, që mos ju mbaj më, na jepi një përshëndetje për gjithë shikusit e Night Star? Për gjithë shikusit e Night Star në stat, në stat plus. Du me bendisin edhe me mirin, kameraman, ju përshëndet, jetë mirë, ju një band. Jo, mërë plakë, qapë do mërë. Një përshëndetje për shikuesit e Night Star, edhe për mu, pëse jo? Okej, mas të apërë gjikuni jena pak në ryshe për gjonëve që keni po zakonisht. Në qikë quna më rock'n'roll se duhet. Që që mas të apërë gjikuni në gjithë bëjmë qefin do në ashtu. Keep on dreaming. Keep on dreaming. Keep on dreaming. Keep on dreaming. Me Arvinin këndova, si një jemi, si një jemi. Po me ty që të këndojmë? Me të nuk, kush, unë e ti? Po atë që të pëllë qënë ty? Mun pëllë qënë qënë mula! Oj dhe more, oj, qënë mula! Nuk ka rëndësi, rëndësht në ashtë rock'n'roll e ashtë në shpirë. Më në nënë, t'jenë sa adoptimit me ty, me njerë, nuk ka problem. Në gjë atë, aja emocional janë. Shikue se në star, kjo ishte dhe puntata e kësaj radhe. Vazhdoni që ndroni me ne, të shtunën arshme do t'jemi... Të shtunën arshme do t'jemi sërrisht në orën 23. Shout it out.